Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano në një përgjigje për mediat në Kosovë ka përsëritur thirrjen që të nisë zbatimi i marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve, të cilën liderët e Kosovës dhe Serbisë e kanë arritur në fillim të vitit të kaluar, pas një cikli të gjatë negociatash, fillimisht në Bruxelles të Belgjikës, pastaj në Ohrë të Maqedonisë së Veriut. Qëndrimi i BE-s për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit është shumë i qartë. Ai është komunikuar të gjithë të përfshirëve në disa raste dhe s'ka ndryshuar. Duhet urgjentisht të nisë të zbatimi kësaj marrëveshje dhe aneksit të saj. Progresi në këtë drejtim është lidhur ngushtë me progresin në rrugën e antarësimit në BE të Kosovës dhe Serbisë, ka thënë Stano. Ndryshe takimet e mbajtura së fundi në dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në ndërmjetësimin e BE-s, qoftë në nivel të lartë apo në nivel të krye negociatorëve, nuk kanë prodhuar rezultate konkrete. Kosova dhe Serbia vazhdimisht fajson njëra tjetrën për mosbatimin e marrëveshjeve ekzistuese apo për dështimin dhe ngërçjen e kuadrit të procesit të dialogut.